Ndërko, një tjetër ministre që përveç Olta Gjaçkës, që me sa duket u hoq fare nga sistemi, nuk është asgjë kundi, sepse një farë mënyrë Rama i ruajti. Zero Dinajos nuk duhet zhvuqen fillim. Po pse? Nuk ju ka pëlqyer asnjëherë? Po çfarë background i kishte Zona Gjaçka? Të lutem. Ajo është ardhur nga Mjafti, nga Veliaj, më thënë, është personazhi. Ajo ka bërë një shkollë, një universitet normal këtu, nuk e dija ka bërë master apo jo, po nuk jam i sigur, në më thënë që nuk kishte në qërë përvoje, qërë. Fletë anglisht bukur? Basta fletë anglisht bukur. Po mirë më po fletë anglisht bukur, edhe nuk ka një rëndësi shumë, për qëpë se fletë anglisht bukur, të bëhet ashtu për gjuhën angleze, profesoresha. Mësuese gjuhës angleze, ok.